Ngjarja e rëndë ndodhur brenda burgut të Peqinit duket se nuk ishte e rastësishme, por një vrasje e mirë menduar për të cilën autori ishte investuar për muaj me radhë për t'u afruar objektivit. Autori i ngjarjes është Sokol Mjacaj, i dënuar me burgim të përjetshëm pasi vrau një çift turistësh çek me qëllim grabitjen e tyre në zonën e Dukagjinit në Shkodër në vitin 2015. Viktimë e sulmit me armë nga Mjacaj mbeti Arben Leshi, i cili ndodhej në burg pasi ka vrarë në Angli mikun e tij të dikurshëm Agim Hoxha. Ngjarja është shënuar në 10 prill të vitit 2013. Pas krimit që dyshohet se ndodhi pas konflikteve për trafikun e drogës, Leshi e dogji trupin e Agim Hoxhës brenda një mjeti me qëllim fshehjen e krimit. Kjo vrasje pasoi me një sagak marje ku Fisi Hoxha dyshohet se ka eliminuar tre të afërm të Arben Leshit. Ngjarje të ndodhura në vitin 2013, 2016 dhe 2017. Gjatë trazirave në burgun e Peqinit, i plagosur mbetin Drit Sheqja, i dënuar po ashtu me burgim të përjetshëm për vrasjen makabre të dy kunatave, me qëllim grabitjen e tyre në shtator të vitit 2014 në Durrës.